Nëse është këndvështrimi jot, është mendimi yt. Është mendimi yt. Faji është i imi. Kupton? Po. Ndërkohë ti shiko ç'të ka thënë ajo tjetra. Ja do të sqarojmë këtu Po jena. ka shku i ka thënë kësaj, më ka thënë Miri, mos e sulmo, do të thënë kjo vjen tash e terrorizuar pse i ke thënë ti asaj. Më thënë, ma kishte thënë mua që Miri më ka thënë kështu mos e sulmo Lornën, të paktën do të bëj qefi. Ke shku ke thënë të gjithëve, Lorna del, do dali Lorna, Lorna Po pra, del. Po pra, Lorna do dali. Del Lorna, që Lorna të aktivizohet në lojë. Pra ne. Ah, po s'vije do të ma thoshe mua kështu aktivizohu në lojë. Po nuk ta thashe. Po, pasi më the mua që tërhiqu ti këtu, Te po ky aktivizohu. Ku të aktivizohesh? Te Kristi? Po. Me thënë drejtën? Te Kristi. A dire la verità? As kisha nerva fare të merresha me Kristin. E po tash As po kisha as s'pate. dëshirë, Po sepse s'pate kishte nerva. konflikt interesi, sepse unë u zura, Shqiptar. unë u zu, po ishte, sepse zotri, me kë, me kë? unë u zura me Me Selin, Kristin? Me unë u zura Kristin. me Selin, Kristi ulte, nuk sa e ku? shpifur. Ku- Kristi pa, ulte bëm krevati, tash, çka ke? jo, një gjë e Apo bëj. në solle krevatin këtu. hë. Jo, më çeli është krevati. Pa. Kristi ulte krevati im, dhe po më thoshe, dhe ishte që thoshe ti e solle, dhe se ai nuk guxonte që të kalonte kufirin dhe ulte krevati im. Okej? Kur Selina s'kaloi dhe se çfarë po fliste, nuk e di as vetë çfarë po fliste dhe ajo nuk dinte çfarë po fliste. Unë dija ta përdor edhe situatën shumë Edhe mirë. ti, edhe ti, edhe ti. Më kupton? Se edhe Jo, ti- unë edhe nuk ti.